Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim në YouTube. Në video në sotme do të flasim për furqet, cilat janë furqet e mija të preferuara, ato që unë përdor më shpesh, dhe qëfar sugjeroj për juve për përdorim personal. Pa humbur kohë, do të fillojmë njëherë me furqen e fondatinës. Besoj se tashmë e dini që mua më pëlqen të aplikoj fondatinën me furqë. Furqa ime e preferuar prej shumë kohësh tashmë është kjo nga Real Techniques. Para përqej më tepër këto furqet me këto majën rrumbullake se sa ato me majën e sheshtë. Më duket si kur aplikimi me këto është më i thjeshtë dhe më i shpejtë. Këto furqen në Shqipëri mund të gjeni tek Rossmann, kam parë, por vjen në set, sërbashku me disa furqet të tjera, nuk e gjeni vetëm, ose mund të blini në eBay në qofë se jeni përdorues të eBay-it. Ndërsa për ju që e aplikoni fondatinën me sfungjer, do të këshilloja këtë sfungjerin e ri të Puro Bios, i cili është fantastik, është shumë i butë, dhe bëj një punë shumë të mirë. Ose edhe sfungjerin e Real Technique, atë portokalliun, që edhe atë mund të gjeni tek Rossmann. Për të aplikuar concealerin, unë përdor një sfungjer të vogël, që është këtu, sërish nga Real Techniques. Ju lutem mos i vini re thonjtë e mi të shkataruar, duhet të shkoj t'i bëj, e di. Tani do kalojmë tek disa furqa të tjera të fytyrës. Shumë para pëlqej për të ngjeshur concealerin me pudër, është kjo këtu, nga Real Techniques, sërish. Nuk e di nëse mund t'a gjeni këtu, por në eBay mund të gjeni çdo gjë, ose mund të gjeni në Instagram të Real Brands UK, aty mund të gjeni shumë produkte të cilat nuk vinë në Shqipëri dhe në qoftë se keni bezdi të porosisni online, aty mund të gjeni çfarë do lloj gjëje. Ose mund të gjeni edhe furqat e ngjashme, nuk është e thënë që të keni pa tjetër furqat që kam unë, thjesht shikoni formën. Pra, një formë e tillë është shumë e përshtatshme për të ngjeshur këtë concealerin me pudrën transparente. Ndërsa për të aplikuar bronzer, blush, contour, jam dashuruar së fundmi me këtë furqen kështu, nga Sigma Beauty. Është perfekte për këtë pjesën këtu, në qoftë se doni ta bëni pak më të theksuar e përdorni në këtë drejtim. Në qovë se ta bëni pak më bronzer e përdorni në këtë drejtim, pra kështu, dhe për blushin e përdorni kështu. Më pëlqen shumë kjo furqe që kur e ka marrë, është shumë e butë, jo vetëm kjo, po dhe furqet e tjera të Sigmas më kanë pëlqyer shumë. Kush kanë ndjekur YouTube prej kohësh, dhe kush është apasionuar pas make-upit, e di se kush është Sigma Beauty dhe e di që janë furqet më të lavdëruara. Ka furqet e tjera që janë më të lira dhe shumë të mira, po sinqerisht, kur provova këto, e kuptova se pse njerëzit e pëlqejnë shumë Sigma-n. Dhe në ndryshim nga kompanitë e tjera të furqeve, Sigma ka 2 vjetë garanci për furqet e tyre, kështu që mendoje një sa gjatë do t'ju shkojnë këto furqe, pavarësisht se janë pak më të shtrejnëta se furqet e tjera, por në qofë se nuk keni mundësi të merë një këto, atëherë edhe të tjera të bëjnë punë. Kush ka mundësi, ja super sugjeroj. Merini se nuk do pëndojni dhe do t'a kuptoni se se ndryshojnë këto furqe nga
gjitha fuqet e tjera. Këtë nuk po e them se unë kam bashkëpunim me Sigmën, se Sigma nuk ka nevojë për reklam, besoj se e njihni të gjithë, dhe përqindja që unë marë është shumë e vogël, kështu që është gati e papërfillshme, por që sinqerisht mua më kanë pëlqyer, kam mbetur pa fjalë nga fuqet e tyre. Ndërsa për highlighter, përdor këtë fuqen sërish nga Real Techniques, që sërish mund të shikoni tek Rossmann ose tek Real Brands UK. Kjo ka qenë fuqia ime e preferuar për highlighterin dhe është mjaft. Është e vogël dhe bën aplikimin në vendet ku ty të duhet. Besoj se më keni parë shpesh të përdor këtë fuqe, kështu që. Okej, okay, për fytyrën këto ishin fuqet që unë sugjeroj ose forma që unë sugjeroj, pra mund të gjeni edhe të firmave të tjera po që të kenë këtë formë, në qoftë se s'keni mundësi të gjeni këto. Dua të kaloj pak në disa opsionet e ngjashme, që janë këto furçet. Kjo për shëmbull, pavarësisht është pak më e madhe, është goxha e ngjashme me këtë, për të ngjeshur. Edhe kjo për të aplikuar bronzerin, konturin, blushin, është ka një formë të ngjashme dhe është e mirë, të them të vërtetën, nuk janë të këqija. Sigurisht që do ketë ndryshim, pasi këto janë shumë të lira. Unë mora një set prej 10 furçesh që ishin 5 fytyre dhe 5 sysh, si këto, në eBay për 8 dollar. Po, 8 dollar. Nuk ishin keq. Më tepër i mora se më pëlqeu shumë ky bishti dhe ishin shumë të bukura dhe ishin shumë instagramable, pra dukeshin bukur aty në Instagram. Dhe u surprizova nga cilësia që kishin. Ishin të mira e bënin shumë mirë punën. Fuqet e fytyrës nuk është se duan ndonjë shkencë të madhe. Ato të syve pastaj janë pak më përzgjedhëse, pasi puna e tyre është pak më e vështirë, më profesionale. Ndërsa për këto të fytyrës, në qoftë se keni mundësi mund të merrni edhe një set të tillë, ose mund të merrni thjesht një set të tillë në eBay. Kalojmë. Furçat e syve. Tani do mundohem të jem sa më përzgjedhëse e mundshme në mënyrë që t'ju tregoj tamam ato për të cilat ju duhen se s'bën dhe mos të përhapen pastaj në detajet e tjera që janë gjëra profesionale. Furça e parë që ju duhet sigurisht është një furçë sfumuese. Pra për këtë pjesën e tranzicionit, këtu nuk di ta them në shqip, por e kap një idenë, besoj. Furqa që do sugjeroja është një ngjashme, pra e tillë, kështu e hapur, varet edhe nga syri juaj. Do me thënë, në qoftë se keni një sy më të vogël, një hapësirë më të vogël, atëherë do sugjeroja një diçka të tillë, që është pak e sheshtë. Për shembull, sot kam përdorur këtë për këtë ngjyrën këtu, vetëm këtë. Kjo është nga Sigma në numrin E25, ndërsa kjo është nga Morphe në numrin G24. Pra G24 dhe E25 nga Sigma. Pra në varësi të syrit tuaj, qoftë keni një hapësirë më të madhe, një si kjo, qoftë keni një hapësirë më të vogël, një si kjo, nëse keni mundësi ti merrni të dyja, merrni një të dyja, pasi puna është pak ndryshe. Me këtë ke më shumë precizion, pra e thekson më tepër atë që do, ndërsa kjo është pak më e përgjithshme. Por në qoftë keni njërën nga këto,
Për përdorim vetjak, do ishte shumë mirë. Tani do kaloj tek një furçe tjetër, s'po e gjej. S'po e gjej sepse ajo është e vogël, edhe kjo është ajo gjë që më macaron shumë tek ajo furçe sepse është e vogël. Por kam shumë kohë që e kam edhe e përdor shumë shpesh, pasi për funksionin e saj është shumë e mirë. Dhe nuk e di se kur kam të një. Pas shumë kërkimesh më në fund e gjeta, është kjo furçe nga Goshi, me këtë majë këshu si laps. Numri është 300 e... Numri është 328. Kjo furçe si laps është shumë e mirë për pjesën poshtë të syut, si dhe për të theksuar pak këtë cepin këtu, është perfekte. Kjo është e lirë, mund t'a gjeni në supermarkete, pra kjo është një nga must have. Gjithashtu do t'ju sugjeroja edhe një po si laps, por me një majë më të hollë, pasi me këtë mund të bëni këtë pjesën këtu, ose mund ta bëni pjesën poshtë më të hollë se ai jo, për të qenë më e definuar, ose mund të bëni një theksim këtu më tepër te kjo kapaku syut për ta definuar pak më tepër, pra dhe një furçë e tillë. Kjo që kam unë është nga BH Cosmetics në numrin 105. Dhe nuk e di nëse mund t'a gjeni në Shqipëri, pasi BH nuk sjell në Shqipëri, por që mund të gjeni një të ngjashme. Furçë tjetër që ju duhet se s'bën është një furçë kështu e sheshtë, por pak e vogël. Unë para pëlqej të punoj me furçat e vogla, pasi ke më shumë kontrol edhe mund të shtosh avash avash, ndërsa me një furçe të madhe, në qoftë se bën diçka gabim, atëherë do shumë punë që ta ndreqësh, ndërsa me këtë avash avash mund të punosh. Kjo që kam unë është nga Anastasia Beverly Hills, është furçe që vjen me paletat e saj, me këto paletat kështu. Dhe që unë e përdor shumë shpesh, më keni parë që e përdor shumë shpesh, është edhe dyshe. Ka këtë fuqa sfumuese, që unë e kam gjithmonë pa produkt, nuk aplikoj produkt me këtë, por kur aplikoj pjesën këtu me anën tjetër, të kapaku e syrit, bë sfumimin me këtë duke qënë se kam bosh. Me këtë kam punuar sot. Shikojeni për të parë nëse mund të gjeni një të ngjashme si kjo. E di që shumica e fuqave që unë përdor nuk gjenden kollaj në Shqipëri, por unë këto përdor. Mund të gjeni tek Sigma për shembull, nëse bëni ndonjë porosi tek Sigma, mund të gjeni një të ngjashme. Ka dhe sete, madje tani kanë bërë për Krishtlindje kanë mbledhur disa sete dhe i kanë bërë me çmim shumë të mirë. Sigma sjell në Shqipëri, ndryshe nga Morphe dhe BH që nuk sjellin. Sigma sjell në Shqipëri. Gjithashtu mund të përdorni edhe kodin tim Regana në fund të checkout-it për të përfituar 10% ulje. Do ju alo edhe linkun poshtë, në qoftë se jeni të interesuar. Në qoftë se jo, atëherë mundohuni të gjeni një të ngjashme si kjo, besoj se mund të gjeni të Puro Bios, tek Kokomedi, ose tek Ingloti, mund të gjeni, ndoshta Goshi mund të ketë, dhe një opcion më të lirë në supermarket, pastaj për të tjera nuk di dhe nuk di t'ju them, pasi mendoj se furçat është një gjë që duhet investuar pak, pasi këto janë ato që mund të nxjerrin një punë të mirë ose të keqe. Tjetër, mendoj se ju duhet edhe një furçë tillë concealer-i. Kjo furçë është nga MAC.
numrin 213, por mund të gjeni një version më të lirë, kafije sintetike. Të gjitha furçet që ju tregova janë me fije sintetike, asnjëra nuk është me qime natyrale, kështu që është edhe një plus. Dhe një furçë të tillë concealeri mund ta gjeni si tek Inglotti, mund ta gjeni edhe tek Coco Medi gjithashtu. Është shumë e rëndësishme pasi me këtë mund të bësh pastrimet. Me pa concealer mund të bësh pastrimin këtu, mund të pastrosh pak buzët në qovë se ju ka ikur buzëkuqi keq, mund të pastroni pak vetullat, pra edhe kjo është një nga furçet e domosdoshme që duhet të keni patjetër. Gjithashtu tjetër. Okej, unë kam shumë dhe që janë të domosdoshme për mua ka disa, po duke qënë se thash që dua që kjo video të jetë për t'ju kushilluar juve për përdorim personal, mendoj se në qofë se i keni këto furçe që ju tregova, do t'jeni në regull për të bërë një make-up për veten tuaj. Pastaj, për vetullat, jam duke menduar për vetullat, që ku e kam atë furçën unë? Okej, për vetullat, ju duhet një furçë si kja, me këtë majën kështu, dhe këtë furçën për t'i krehur. Unë këtë e kam marrë në eBay, $2 më duket, edhe është shumë e mirë, po në qofë se i merrni dhe veç këtë mund të gjeni dhe lirë besoj në për supermarketën, nuk është nevoja të merrni direkt këtë. Kështu që kjo furçë është shumë e mirë për të bërë vetullat me pomadë ose me pluhur. Në qofë se përdorni këto produkte, pastaj në qofë se përdorni laps, nuk u keni nevoj pasi në lapsi ka majën, ka edhe këto kreksen zakonisht. Kështu që këto ishin, pra ishin furçët që unë mendoj se duhet i keni pa tjetër. Si që thash dhe më përpara, në qofë se nuk keni mundësi të merrni këto, fokusoni tek forma dhe shikoni të ngjashme. Ishte video dhe për sot. Shpresoj t'ju kem ndihmuar, t'ju kem dhënë një ide dhe t'ju ketë pëlqyer. Haroni të bëni like dhe subscribe dhe të më ndiqni në Instagram. Deri herës tjetër, kalofshi mirë. Mirupafshim.